Patrokaste ti të kërkoj të fle, a një gotë pim pak shoqëri, a më ofron. Unë vin nga larg, dua të të njoh, më tregu më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Trokaste ti të kërkoj të fle, a një gotë pim pak shoqëri, a më ofron. Unë vin nga larg, dua të të njoh, më tregu më shumë, hape veten ti, jo nuk është vonë. Ishte emisione që fa më afronë për shëndetje. Ndodhemi një nga majat më të larta të zonës së Mallakastrës. Këtu, ku ndodhe dhe qyteti antik i Bylisit. Poshtë ndodhe fshati, cilën ne do aventurojmë sot në emisione që fa më afronë. Fshati është tejet i pasur me histori. Nga një gjare reale e ndodhur vite më parë, u krye dhe skenari i filmit Këshilltarët. Po ashtu, e ka dhur originën Rapo Hekali. Besu se keni kuptuar, ndodhemi në kalë të Mallakastrës. Një zotëri aty, së shumë përkohën të kësë marrës. Besu u gjetëm! Hajde shkojmë aty, besu. Mirëse u gjetëm në Hekal. Mirëser dhe në Hekal edhe në Bylis. Se kalone? Mirë, si do gëne. Nga Medi, Neta dhe Visi, vim nga qëfar më ofron? Qa do të afrojmë në nësë kemi për të afrojmë? Unë jam Dilave Gjela. Gëzojme Dilave. Dindrë dhe banus në Hekal. Gëzojme. Mirëse u gjetëm, ja. Mirëse. Që po mereshe të ju? Ta një në jemi, si të është në pension, po pension nuk jemi e pension para kosh. Kemi punuar policinë e shtetit. Dhe na nxorën në reform. Dhe tani me jetë fshati. Tani jeta e fshatit do me me punë tona, s'kemi çfarë bëjmë tani. Punë të shtetit i lam, se na la, jo i lam ne. Po shikoj ato zështë e vegjel. Po janë rosa të vogla, i kemi marrë i rrisim vet, i rosat kemi vogla. Në pazar dhe i rrisim. I rrisë. Sa janë aty? Sa hajde më mishkojmë aty. Sa të vështira janë kështu për të rritur, por... Po, janë të vështira sa të kalojnë 3 muaj. Pas 3 muajt nuk kanë problem fare, sepse janë shumë të kolashin në rritje. Po, mamaja, babaj i bibëve ku është? Aska, i akumatori. Po pse me duhet fillimisht me këto me rosat, me këto... Këto jo për... Zakonisht nuk para ka. Kam gjurë edhe një emision që vezë dhe këtyre janë shumë të mira, më të shishme nga vezë dhe pullave shirake. Kështu që unë i kam qef këto, i kam... i marë i rrisë, jo se i kam rritu sigur, për kam rritu shdo vitë, kam 3 vitë që vazhdoj me këto, një muaj që janë këto tani, edhe në basë një muaj gjusë me i nëzirën teren këtu, tereni është i mirë, për vetëm të orgujtë se ka dhelpra, ka skiptera, ka se... Ka në këtë zonë? Po, kjo e zona e pasur me dhelpra. Me qa me një që tjetë tani, po shikoj këtu, këndezi ati që po këndon? Kam linë këtu, gjithë komplet këtë kam linë, kam gati Ky është tani është me kone enzimit dhe minerë. Enzimit? Po, kjo lule. Do me thamë? Kjo, kjo është tani. Ja, se dule akte jo. Është në kone enzimit kjo tani, për një javë kjo e lidh kokrët. E do me thamë, këto janë kokrët? Po, është lulja, nuk ka shpëtyra koma, po është në shpëthi. Në basë kësaja, në basë 3-4 dite kjo shpëthen, dhe në basë 10 dite kjo lidh kokrën. Unë i kam berë spërkatje u beradije për është një loj ilaqe që i bedë për spërkatje për mbajtjen e të detyrushme me fjallë, se edhe dështonë.
Se dëshon? Po dështon në ambjente të thjeshtë në koha, kur frynë erë, kur bie shi, gjatë lulëzimit, kjo dështon. Sa kohë keni që keni bjellë të ullinjtë? Ne këtu kam që kam ardhur me shtëpi po bëj 99. Kërkonin vit verdh si gjithë të tjerë, si i thoshin një herë koha vije verdh ose planimi ndarje, po. Plan vendosja e shtëpive të përbërë. S'kishte. Erdhëm këtu se kjo ishte tokë e pazën, tokë pa frut me fjalë. I mori bëm shtëpi, s'kishte ligjin atë 97, 98, 99 deri në 2002-shin. Pastaj filluan ato. Legalizime. Tani kemi në proces legalizimi shtëpit. Po i na legalizuan, pësë një ka legalizuan, ti prishin shtëpen. Edhe i pyte tjene se kam dëgjuar shumë për këto variacionet e ndryshme të ullinve. Ky është ulli vëndas apo... Ky është kalinjoti, i thejnë. Kalinjoti, a? Ose kalinjoti që i kanë... I vogli, kokrë vogli, apo? Jo, ky është kokrë matë, që është ulli shekullor të këneve. Është shekullor, prej vitesh. Ka Vlora, kemi ne Saranda, Bregudeti, këtë ulli ka. Këtë e pas kanë i lidhur? E lidhur se ka do të voglat. Ese e lidhur tani. Po prindë, prindë se së bëjgje. Qetëso. Hajde dhere, ta pim nga një gotë, me që se naftuat. Këtë po, ka nëjmë këtu. Hajde, po, hajde se sotrije me zi po i mban. Po s'ka problem, po që ke aldi se lo dhe mune. Gëzuar. Gëzuar e dashur. Gëzuar. I lezeq. Të drej, faleminderit për mikpritjen dhe kalofë shumë mirë. Ju faleminderit edhe juve, edhe ju pun të mbarë, edhe jeni shumë shumë të mikpritur në çdo kohë. Faleminderit, kalofë shumë mirë. Po në mbarë, zotë i shpisë. Se kalone? Nga qëfar më ofron? Nga qëfar më ofron, të stojmë i këpritjen? Urdoni. Të ndimojmë aty? Pane. Sa keni shumë që porini maj shkallë? Kam një dy orë. Një dy orë. Po që përbërni tani rushit? Po e tarë, po e heqë si e të lorë, po e këpus majnë, se dhe e spërkasë. Të spërkasin, tani dhe spërkasin? Po. Do kemi së përkati, ja. Tani, qëri bënd tani spitullore, tha? Heqë fjetat e fundit, heqë qëtullore, usë maja. Si janë këto fjetat e fundit? Ne shpikonin që këne se ne nuk dim nga jetë e fshadit. Ja, të fundit këto. Ahahahaha. Që të rritat merë për sipër, apo si? Da marri ushqimi rrushin. Për e gërë shpës. Të fundin brënda, apo tani këtu? Unë ne jam mirë këtu. A? Apo brënda? Fudim brënda, okej. Brënda, hajde një brënda. Hajde, fudim brënda. Po mua më gjithë të këshuja me dhe me. Zonjë, ju me që farë një marë? Ne me bujësim, kemi ullinjë, bjellim këto të pranverës tani, jo fasule, jo ndë një misër, perime. Këto e përgjithshmja kjo është, në të stin tani. Mbeja sa pse shkaj që lëvizu një? Se njerë hike, njerë vje, njerë hike, njerë vje. E keni përgdhelur. E keni përgdhelur? Kush e ka përgdhelur më shumë? Unë. Se e keni rritu vetë pra nga. Ndërsa të tjetë janë largura, atë e keni rritu vetë dhe në ajo e duhem shumë. E se aprishim edhe gabim të aketa jo, ne nuk e aprishim. Hajde gëzuar. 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 Me të mira. Gëzuar e dashur. Edhe me shnet. Ale, mbite në shumë. Gëzuar. Tutëri, faleminderit për mikpritjen, edhe për mbarë. Edhe zemra të mira. Rosh. Zemra vogël që na ikë gjithë kohës, mirupafshim. Zemra të mira, edhe me shëndet. Mirupafshim, kalofshim mirë. Rofshim, mirupafshim. Unë vim nga larkë, dua të të njohë, më tregu më shumë, hape veden ti, jo nuk është vonë. Në mirë se u gjetëm. Nimi ka çfarë më ofron? Si jemi? Nga televizioni shqiptar. Jo, shqiptar. Si më së gjithë, tani po dinit apo? Jo, këtu s'banon. Nuk ka një. A s'banon një? Jo, nuk më shapo se to ka vetë, nuk ka një. Po ju çfarë jeni me zonën e shtëpisë? Unë kam kunat vanë burrit. Ah, okay. Po dhe ju bëni të shtëpia tuaj? Po, këtu shtëpia. Po do naftona dalë të shtëpia tuaj? Urdhon. Apo të shtëpia kunat. Të shtëpia jonë.
E keni shumë larg? Jo, e të kjo këtu. Të kjo këtu, hajde ne, ikim bashkë. Urdo. Dasho, mund t'i bëj një pyetje, se po shikoj kështu me të zeza, po urdo. Është zakon apo është... është... Kështu e kemi zakon. Ne kështu e kemi zakonin, ne, me të zeza. Dasho, des burri 30, nash 20, ne, po si ku gruja nuk e hejzin. Rrim e të zeza të kekin e në. Për fëmijën një, sa të veç ati e ku ka vajtur fëmijën, e kemi si tradit këte. Se shikotit kekin e, po ta heq një e ndejt ujti, ma se ta heq me neve, se që gjithë nëse haha kryshet hale nusja. Ju po thoni për fëmijën, qëfar fëmija, është fjalla? Keni fëmijën tuaj, cili... Për hajzën të përshemë që më ka vdek mua. Hajzën që më ka vdek, ka marrë një plumë të rejë, një helëm, këshu të shumë të matë, edhe nuk ben, si thonë zemra, shpirti, që unë të vishë me të bardha, ku di unë, që e ziza si kur ishë, këshu ka lënë partë me të kikën e në, këshu pa vazhdoj me dhe neve në që, nuk e heqëm. Është një shpreje, egziston një shpreje që është malakastre e egrë dhe malakastre e butë. E butë. Ju jeni nga, nga pjesa e egrë? Ne jemi ajo qyqa e egrë, fare ne. Qyqa e egrë. Ne jemi ajo egrë sira ne. Malakastre e egrë. Si është kënë dasia, si është kënë darja? Pse ju quen e egrë? Këte i poshtë janë më të butë, njerëzit e kuptonë më të butë. Poshtë qa kuptimi, poshtë ku? Këshu, cakra një, këshu, malakastre, butë. Neve jemi më të egrë, jemi më qavrëk. Jemi shumë mikë pritës, po jemi. Qafrok në dhe, e si do qofte e kali një, se ka qenë dhe hekali, me nam hekali, pak, hekali, thoshin. Kur janë fijuar nena, janë pina greshica, e fijuar, brefat më qonjë. Më shenjë një shok atje, po kalamake unë, kisha dalë akoma në shkolla, se shkolla ma tëri vini 10 vjetë shumite, kur hapë shkolle parë. Dinja nena se që ishin këto punë, edhe vjena i botë, i thotë kam pa një ndrë filan, kemi një teqene ati lartë. Po, Pra, teqene kishim ne, dhe kam pa një ndrë filanin, këtë qupën të ne do filan fisteku, më të keqen nena, zakone të parë. Hodë baba i tha, jo, tha, i kam qupët vëndë, bure, qupën nena, le tje qupë e vogël. Në therë baba Azizi, plaka ime, belëgajnë ti tha, babaj, nuk të itik për këto punë. Jo, jo tha, që për në marra i tha që thonë të taj boti. Ersi ajo punë, këtë në në, herë me në dhe këto. Në në po benë, që në 51 që këma. Që në 51 këto. E sa po vetë? Po, sa vjetë që keni qenë atëre? Se vetë në vjetë që nuk me thotë sa keni qenë atëre? Kej qenë, kam qenë e vogër. 15 unë këtu e mbusha. 15 vjetë që keni qenë? 15 vjetë që e mbusha këtu, në një kallë. Jo, sa përmi keni? Në 2 djale vajzë. 2, të rojnë. Po bashkëshorët e tuaj? A, jesh në Itali. Ha, që ka emigrant? Po, po emigrant. Mirë se e bëni me malin, me këto, me fëmijat që i mbanë vetëm mami. E vetëm mami, unë se di shumë mundjes në fëmijëve, se e kam patur, a i se di. Ma se, po vjenë, shpesh, vjenë 3-4 vitë. A, pa mjë shqyqo. Po me vjenë atë fëndi jeni, ja? Me vjenën, duhet atë vjera këta. Në shi, unë me knaqër, po bërë 11 vjetë nusja. 11 vjetë në shpi. Se kisha 3 qupa mi, njëra kam 2 tje. Po qupat ke kene në rritën e se është është ndërtuar. Që i ki nga shpia? Që i ki nga shpia, dhe shi, të konsh me kjo. Edhe në shi mora nusën e djalit. Po të më bje keqë, më bje mira, në shi nusën e djalit e shi. Që i që shi thonë asaj, nusën e djalit nuk betë qupë si qupa e jote, se ka thënë tjetër kushat, e. Jo ta themu, po afërtsohet me qupën. Se më shërben, më ben, këti unë shtëpi më mban, fëmijët më mban, pe kam zonë shpije të mirë, miku më apret, mi thot urdo, si thot i këtë ujde. Mi si u thret, u thret mama, apo u thret në emër? Mama.
që që i thonë ose, që lanë këte, këshu të... Po, njëra dorë lanë tjetërën. Njëra dorë lanë tjetërën. E shë dhe si proke, po ta duë, do të më dojë. E do të më shërbej. Themë këshu, fëmijë të marqin a jetë e prindrit. Që për mua ka bërë një gjë, jashtë zakonshme të mirë, se mura, unë kam djemë plotë kamë, 4 të tje, për në shikë këshu i thonë asaj keqen e në shdoj njëri, i heqo pingat në derën e tia. Punon për vete, punon për fëmijët e tia, do më lidhën me fëmijët e tia. Unë rënja vetën këtu, kur kishe në i pon të rendë, këshu me kishe, dhe i thosha, të rrisja nusët, hajni një mujë, më bëjni këta e këta. Më razojnë e shpisa, bëjnë 11 vjetë, në në ngrijet më gjesë në orën 8, ushimin e kam gati, kafeja më vjen këtu. Marë ato shiltjet janë aty për jashtë, shiltje, u themi atyre... Po, shiltje, po, gjenosë mbi kariga. Marë një staj këtë që këshu, në e më shtetë, më këshu, këtë punë bej unë. E tjetërë punë unë nuk bej. I ben vetë e zonë një shpisë, jam e knaqurë shumë, shumë, shumë. Nona! Nona është për nonën. Keqen nga ju. Gjallë ambël, shëndet, të mira. Dhe me të mira. Asa gjallë të mirë të pasë. E të pasë shumë të mirë. U mirë presë. Me të mirë e dashë. Miru pafshë. Miru pafshë, me të mirë. Miru pafshë. Edhe me shëndet. Falim. Edhe bujt. Miru pafshë. Gjithë. Fala. Hajde, punë e marë. Miru pafshë. Mirë së gjithë. Serë. Së po japë duar se i kene të zëna. A bo, të japë një ndorë kësho. Për traktorin e keni këta? Ujë, qarë është ja? Ja, po e lajtë. Për që bërë me këtë traktorin? Një imi nga emisioni që farë më ofronë? Kërëm të se mikë pritën dërën tuaj, ju pamë që jeni me punktu me zetorin. Që mene në fakt me zetorin? Për që e përdoni? Po për bujësi. Për bujësi? Shati bujësi ka. Po që më këtu? Që ka të kjo? Fos, u lindë kur vjelë u lindë, dima. I fos atë u lindë e i bje, që atë e. Ta i meni ka tokat poshtë? E kam u vinë të ne. E zë dëndon këtu. Nga e lagë poshtë. E sirë lartë, qëfar dhe sirë? Këmi vetëm ju, kujdesin për tokat për ta? Jo, kujdesin për të mija, ta i tjetër kujdesin për të tjetër. E kësha fjallën, do më fëmije, sa? Ha, fëmije, fëmije, dhe, o, kemi dërguar në Tiranë, një djallë ka më. Ne kemi dërguar në dhe, iva? Ja, ti, e kemi të komune Parisë. Ha, rinë e Paris, do më Po vetëm atë djallin keni? Eh? Vetëm atë djallin? Ate kam edhe dy vajza. Vajzat i kam të martuar. Një kam në Afrikë në Jugut, Johannesburg. Dësa një kam në Itali, Firenze. Një të në të të qekni posë? Mekanik. Mekanik? Mekanik. Për me e mërë atë mësë. Kam zanë që i vetëm. Ja dini të vlerën? Ja dini. Nga 69 kam bërë i shkollë dy veçarën qytet Stalin. Fëzoha që usha, jo? Pasaj u futa me naftën, motorisë me këto puset e qpimit, me këto kullat e lartë. Si ka qenë ajë periudha këture puseve të naftës? Si ka qenë famoze dikur Shqipërinë? Për mua, si zanë gjithë nuk ishe vështirë, sepse unë me buton, në dizja motorin e rria shikoja. Po të kishë defekte, fitja, stakoja, lajmëroja, vindin edhe mekanikë të riparoni. E vështirë ishë për ata punëtorë që punojnë atje, ku sidomos kur kishë presion argjilja që hapë dhe ato i bërkrytë shqiptari nga kokat e kemdë, po hajde në beharë se bëj shumë edhe ndime. Që jam pëse shumë interesantë të vazhdojmë edhe më tutje, po të ndimën që këme këto ujnë, do në futë një përënda, apo në rinë këtu i asimiq? Jo, zojmë një së gjithëm, nga të vëshea, nga të vëshea. Se kaloni, mirë? Faleminderit, mirë. Shumë e bukur kjo, më po shega kjo. E, nga Kineze. Që po mere që du? Që po bëni? Ndo i këtë shkoj të bachat punoj. Po këtu se keni bachen apo? Po gjusën bache? Kemi edhe i tjetër aty më poshtë. Kemi bach tjetër në. Atere do vini brënda apo do ikni bache? Do punoni? Hajde rinë se edhe miqë tari. Do vini brënda? Apo të rinë këtu? Ku dëshroni? Ku dëshroni? Ku dëshroni? Hajde rinë këtu atere jashtë. Rinë këtu jashtë. Rinë këtu jashtë. Kom shiu kjo? Kjo vlaj. Rini i pranë? Ja, i ka shpita gjitha. Jetë nga vide vlaj. Hajde mirë së gjithëm. Përshëndetje. Përshëndetje. U që medi ka marrë bashkë me ekipin e që farë më ofronë. Po që kje gjanan djale.
Hajde ne uluni, zini vën. Zotri përse ka ngjerë kjo kërci kujt? E kërci kujt e Drizarit, se jo kërci kujt e Kalit, se s'kemi tokë të kujtjene. Ata Drizari kanë edhe eshi kujt. Edhe kur lozën ose kur ikin edhe baktit, kur lëvizin në përbalë dhe bëhen me të kujtje dhe thonë kërci kujtje Drizarit, i ngeli. Ja, tha, njeri edhe ngeli kjo histori. Po kjo është vjetër si stoj, besoj. Si ajo që thonë që lebrit e kanë gjokë si ngropë, se i bjerë. Po se kanë ngropë të se i bjerë ato jo, ashtu ndoshta e kanë. Gëzuar. Gëzuar. Jemi dinamik me taj. Gëzuar. I le zeqëm. Zdoj e shpis. Falenderime, mirë papshim, punë barë. Dashur, vëtë mira, kalëm shë mirë. Mirë papshim, falenderime për gjitha. Gëzuar gjitha shtu. Kalëm shë mirë. Do vim. Oj zoti shpis. E thasë një? Oj zoti shpis. Oj, zoti shpis! Mirë së gjithë, mësoj? Gjithë, mësoj, mi se për dhja bukë. Për shëndetje, mirë së gjithë në punë në barë. Mimi, nga emisione, që farë më ofronë? Nga televizionë në Shqipëta? Pa. Gjithë. Hajdeni. Nuk po dëgjohë dhe njeri, pra ndaj dhe u futëm kështu direkt. Haj, pashkë që kishit një portë të për të lashtë atë. Jo, kjo shpia në fakt ka qenë shpia e Rapoj Kalit, por ra u prish edhe ne e ndërtuam kështu, se nuk ishim mundësi ta ndërtoni, se ka qenë me 3-4, unë se kam gjetur, po kështu thonë këta që ka jetuar Rapoj Kalit, dhe ajo porta është e ati. Thonë që e kam bërë ata, po unë nuk e di, nuk të japë do. Hajde në zëmë një vënda të retullime. Unë një më mirë në ti në koridor, si to se në koridor? Po, se është vafra. Ok, si është ti është të kushme që ne e dimë dhe nga historie, kush ka qenë Rapo e Kali? Unë këtë shpi jam ndjerë shumë mirë, si të janë njërës me shumë kulturë. Vjerë im ka bërë liceun e Korçës. Edhe këta kanë bërë, kanë bërë në Berat dhe i kanë sjellë këtu të internuar. Kanë qenë të internuar dhe më janë sjellë këtu në e Kali? Po, kanë qenë në Berat. Trashgimin e kam pasu që këtu, kanë ikur në Berat, pëse nga Berat i solën për sëri, jetonin atje, internuan, i solën këtu. Dhe pikrisht i ka sillën këtë shtëpi. Jo këtë shtëpi. Jo këtë shtëpi. Po kanë qenë ato në kohën e kur prish demokracia i morën, kanë qenë diku larg, andaj shumë larg, thellë poshtë. Por kjo shtëpi ishte shtëzuar, nga sa kuptoj domethënë është shtëzuar. Po, e kishte marr shteti. Po këtu si kaloni një ditë për ditëshme? Kemi pun plot se ne merremi me protikulturë, i marrim një mbjellim të vogël, një fidan nga goda i në Përqeska, mbas i pallati përpara. Mbas 2 vjetësh na futën në shitje, i shesim me ato. Fidan, po qëfë fidanë të shishin? Loj, portokale, mandarina, ullinjë, mol, darda, shejt, nga gjitha. Po profesorit u e zonjë, qëfar është? Unë shtëpjake, kam arru shkollë në mesin, po shtëpjake. Gjithë jetën? Po. E pa parë. Zonjë, falenderime, dhe mërë pafshë. Po, mos u lërgërën, se do të jepë një shisë me kumbla. Okej. Si kemi të tonë. E pranojë. Për shnetje! A do një miq? Mirëse të vini, more! Mirëse të vini, more! Se kalonë, mirëse u gjedëm? Mirëse gjedëm! Ne jemi nga qëfar më ofronë? Nga emisionit qëfar më ofronë? Të stëm i këpritjen. Mirëse u gjedëm? Për shnetje! Mirëse më ardhote, ne u presëm buke krype, zemër të barë. Këto baktit, ku shika këto baktit? Unë. Je dhe që banë? Apo ja? Po. Sa vite kene që merë me këto baktit? Oh, valaj, të gjithë jetën me këto e kam kaluar. Ndiko është përshë këpërë të gajtu, në përshë sistemi. Qëko është përshë sistemi? Ju, me qëfar meni? Ujtë. Pensionist. Pensionist. Kërkon. Ju, kërë përshëm sistemi, në tërshë kemi gjë. Që keni marë, me që keni pas përme? Ja, vetëm, ku bëjtë i rrë. A keni shenë gajshi? Në rrasë, e rrë mje, palezë. Po mi familje keni?
Jo, vajzë e kam martuar. Kjenë martuar. Po bësh shortja? Jo, jam ndarë në bësh. A jeni ndarë? Si është jetosh vetën si mashku, ja? A, është nuk e problem, po të këtë para kalon gjitha mirë, s'ke problem. Kur shikej ato, shikoj atë kjeshe vështirë. Po mirë se bërë e qofë përgatimin për këto, për... Dhe, përbigje, a një e në Brazil, në punata, në një të fëmijë. Udëm, që të bëjmë, të hadhe në zhumë, të... Më po do ulim një, do kuvendojmë si i thonë mua bëjnët, apo, di... apo do rinë shumë këmë? Si fshat, jemi fshat me traditat të mira. Soqin, nuk e kemi hedhë kur. Asë me edhe. Asë traditat, nuk e lem në bajtë të soqën. Kulturën po e kemi, mikë prizjen po e kemi, ja këtoja. Po presim buzaga, në atë që kemi. Nuk e ulim kokën. Po mirë, si ka mundësi që ju jeni kaq të mirë, kaq buza gaz, kaq mik pritës. Kur realisht ju thonë të egër këtë nga zona, ma gaz të egër. Jemi të egër për zbatimin e ligjit. Jemi të egër për zbatimin e ligjit. Qose ti s'kerën kallë, s'ta ka bosh njëri. Nuk të falëm. Keni di tradit ju qoftë kënga, nuk e di një zakon? Po, kemi pori. Po të kënduar, këndoj. Këndone? Mhm. I kushtohet dhe një strofë dhe një pjesë këngë e kalit se paku? Kënga për rapo e kalin. Kënga për rapo e kalin. Ju dini dhe e imbani më në strofët? Porre. Këtë që rojmë është. Për mirë atëre, në qënë se ju thani, këtë që rojmë. Atëre, ne do rojmë normalisht duke kënduar se paku këngën. Si të anisim? Të anisi është, si kënduar zakonisht? Hesi? Lapsh. Lapsh, ja? Unë po mba izun, atëre se me qënë se nuk di tekstin. Kusht të marrë? Të marrë vëllaj madha po i vogli? Po të marrë shpejtë rëbëla në madha. Kusht do lira po në sinje, kur do lira po në sinje. Berati që buri synë, thojë. Berati që buri synë. Primoji su beu prime. Primoji su beu prime. Në të dhe qatë këtë mirëri, në të dhe qatë këtë mirë, në dorë do të marë mërqinë. Baba Gjana, ju më të goja? Tini mirë. Në? Qoshe. Kalonë që mirë. Edhe ju t'ja kalonë i mirë. Falënderita. Kurojnë gjishkini. Edhe punën e pasit, duke se është rrugë të mbarë. Rrugë të mbarë. Punë marë. Përshëndetje. Ne imi ka qëfa më ofronë, të stëmi i këpëritjen. Të vim të ndimojmë? A të vinë të ndimojmë? Jo, ka do ndimojmë shumë ti të shi, ku bina këto ti, ti bia të... Jo, jam shumë kurios. Ja. Se kaloni e? Miri, mirë, si duke mi. Hajde. Opa! E koj me dojt. Oho, masaj. Opa! Hajde gëzuar, mirë se u gjeta. Kapshe edhe ju të mirë. Gëzuar. Punë të mbarë të kini vejë. Po bashkëshorët e ju e, nuk ka ndi punë? Jo, ka kemi në qi, po si ka ecë, dhe randë i pa punë. E, të shi, në stabilizua këtu, kemi marrë një dyri, këto. A keni marrë dhe di? Kemi një dyri. Ato merëm. Majmë në që shumëshja, në rria kemi atë e. Po kjo ka qenë shtëpi e vjetër, e dikush me se shikoj që... Ka qenë shtëpi të bërë shumë shpejt.
Shumë shpejt. Kemi qenë te Virri, na kanë bajtur ca vite Virri, tash kemi ardhur këtu. Do punojmë, ti rregulloj. Shumë. Dhe tani prisin ta rregulloni, sa po shikoj që rregullojmë, jam pa rregulluar të tëra, vetëm një dhomë kemi të rregulluar. Vetëm një dhomë. Po mirë se apo ne flinim gjithë në një dhomë? Në një dhomë flim. Çfarë do të bëjmë? Do të kishte dy fëmijë that. Kam dy fëmijë. Bashortin, burrin edhe vet. Edhe vet. Jemi katër veta. Në një dhomë. Në një dhomë. Ame, shu është jeta. Po të vjere vjera, si ishtë në mja, për shumë? Po, kishtë djel tjetër, jo, martoj tjetërin. Ne ku do në mbande me. U shtua në dhe ata. Ku shpuna me vështi për një grua, realisht? Rushi, gjitha të detit, kujdesi për limonat për këto? Vështi vejkare, se gruja nuk ka vetëm te pun, ka shumë pun. Gruja të vështi vejka. Gruja do vejte zogu, do vejte pula, do vejte ata gjelat e deti kipetite, dhit. Në vitë e baca do prashisi. Përëndere për gjitha? Miru pafshim, kalofshim mirë, mirë, gjithashtu dhe ju. Edhe gjithë një punë. Ua! Sa shpije këtu? Një traktor, furgon. Opa, zotria po të regon me dorë. Jeni duke punuar, s'ka problem. Mirë se u gjetëm. Si e kaloni? Asko drekja, asko dalë, më vini kohë që jemi valë punë. Jeni valë punë, pa hajtë ndimojmë ne, në valë punë. Si e kaloni, mirë se u gjetëm. Si jeni, si e shumë. Ne jemi ka qëfar më ofronë nga televizionin shqiptar. O, si jemi shumë qëfar më ofronë, e? E, kemi ndjekë. Qëfar ju ofronë, jo qëfar më ofronë. A qëfar ofronë, nuk ta shumë të ju ofronë, të ku Urdon. Ne kemi asimisht tani, nuk e di, në rendi këtu, në futojmë brënda? Por të urdoni brënda të hame zoket, rrimet, pivrakije, kafe, tërë gjerë, saj tjera. Ty të kam ndjeku fiksore në të rëshemë. Urdoni, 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 ha. Mirë së gjedëm. Urdoni brënda. Zonjë shpis? Po. Mirë së gjedëm. Mirë së erdët. Ky është? Djali djalit. Djali djalit, nipi. Po, djali nusës. Emi s'na i dhe? Nuse djallit, ja djallit nuse. Do e mori aje? O bo bo! O bo bo! Misë e gjedëm, misë e gjedëm, misë e gjedëm. Po shikoj edhe këtë pusin këtuja. Kush e ka bënje? Qa është bërë me këtë pusin? Neve vete kemi bërë pusin, kom kus kishim mujtë pishë. Para 20 vjetësh, 22-3 vjetë, kam bërë dhe shpit, kam bërë dhe pusin. U bërë dhe pusin, da? Se meni mujtë me ajvan larkë. Të qesë ma tjetë tejë dhe të qesë më tjetë këtë e mëllë. Po të dyrojë nevoja, bëmë pusi, është 11 metrë gjusë mi thellë. 11 metrë gjusë? 11 metrë i farkuar me gurë. Ta shikojmë. Purë natyrorë. Edhe i mbanë ujë gjithë kohën. Ka ujë gjithë kohës? Po. Për mirë këtu është dhe si zonë që ka nafte këto. Pa pasi, po edhe ujë ka. Jo e ka ujë të mira i. Ska nafësi të pusit ujë, kurse larkë pusit naftë s'ka ujë. Do si i keni gjithë pusin, apo erdhën specialist? Jo, vetë direkt, vetë, pa si specialist, vetë. Na, si vetë na zakonet të peqërisë parë që ku ka vith. Vith? Vida, vida. Eshtë një lojë truri. Ha, një pem. Po, okay. Vith. Edhe kulmak, i themin e ka ujë. Edhe në basa sej, bëm pusin e. Te lagja jo, mund t'je gati 30 ca pusë ujë. 30 ca pusë ujë. Pa masi se tani, kanë dalë një pjesë që marë me ujë pishëm në apo qemi, por pusët nuk i ka një eliminuar njëri se. Ja në rrasë nevojë, arritë 2 ditë, 3 ditë pa ujë. Defekte drita, defekte pompa, nuk i kemi me problem. Se kushtet sot, lavatriqet duhet, dushit duhet. Gjitha. Po duhet gratë kushtet mire tani, edhe që vështirë që ta ngejnë kazani si gratë njerë koha, e të venë bejnës apo kalibaj ku lani mujnë, e mërë qesma, e natyrora kjo. Zotëria juar me qarë është marrë një? Unë, kur tani e? Dikur? Pun, shpejt pare tjera qeshtje, pare në ndër nuk i zemë gojshë, ato tjera tarola. Femi tani, me pun, krau, me bujësin, me blektorin, me tokën, me ullinjë, me... Ju jeni paksa asistente e bashkëshortit tue, apo i keni ndara punët? Si keni këtu, në bujësi, në fshatë? Bashkë. Snajemi ata një erdhëm të dy bashkë, mu shumë gëmë. Juve për para ne me gomari në ngarkuar me jonjë për lopët, se le vetëm unat. Së le asë njërë vetëm? Jo.
Mosha tani që s'liret vetëm plaku. Edhe punë nuk bëhet një i vetëm. Ja që sa jini juve që bëri punë, që duhet edhe punë dhe bujqësi. Kështë që neve bashkë. Do të shkëm që këtë pusin? Ishë shumë kërës për këtë pusin. Unë s'kam rras një ujnë nga pusin. Ja, të mbushë mi punë, në mbushë. I kalitarët a kova? I kalitarët kova? Hajde se marë kalitarët. U, sa e thellë është aty me ujë? 11 metra gjysmë. 11 metra, po ujë, gjërë ku vjen? Ujë, ja, deri aty. Ikën pakën poshtë, për ujë në korri gushtë, po nuk thajet fare. Nuk thajet, asë jo? Jo, jo, jo. Kjo me qësë ikën këtë dhe pozicionë? Pesë ikën drejtojët vetë. Ta edhe këshu, me forcë? Ja. Ja. Me sukses. Baba Gjana! Falënderime! Ai, miru pafshim me misert e erdhë. Edhe për eksperiencën e pusit. Po. Miru pafshim misert. Miru pafshim dashur. Miru pafshim. Miru pafshim admira. Falëmshëm mirë. Miru pafshim. Kur dashum? Së shpejti. Unë nga larg dua të njoh, më tregom më shumë, hapë veten ti, jo nuk është vonë. Tu ka za fëmijësh. Ishi poin. Është dera ti. O e zote shpis! Urdo! Ke di gjua për mikpritin ti? Jo, nuk... Nuk... Ska di gjua... Thire mami dhe babin! Doli babi... Doli babi, që po e thot? Mjësë u gjithëm! Mi sërët, si jeni. Si u kam, mirë? Se kaloni ju? Mirë, juve mirë. Mirë. Ne të stëm i këpritjen. Jemi nga misurit që farë më ofronë. Bravo. Po dorini? Ashtu se mi varë nga i zotë i shpisë. Po, jeni shumë, unë pak vend kam, një dhomë. Një dhomë kam gjithë se e këj kam të zena dhoma, për fletur. Kështu jeni të mirë pritur, të vini, të pini kafe. Futaj mjë atërë, hajde, hajde. Urdo. Kam 6 fëmijë, 3 djemë, 3 vajza. Kjo është zonja ime, me këte i kemi berë, me këte i kemi rritur. Hajde, babi. Kjo është vajza e ati djali të ati. Është vajzë? Është vajzë. Alicia. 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 Dy jeni baba sefte, a? Po. Dhe duhe, 10 muesh e tha? 10 muesh e. Si është ajo ndjesia të kesh një fëmijë në tëmpë? Nuk ka shpjegim, ku dihun, është ka ardhë gjithë bota në duar. Ajo është, shdo gjë që bënë në jetë, përpikje se e dedikon fëmijës. Për të do punosh, për të do mendosh, për, ku dihun, këtë si, besoj. Si kështë e me? Miri. Miri. Sa i mirë. Ekzof, mire, momenti parë, kur lindi fëmija tuaj, ku keni qenë ato momente? Në shpi. Në shpi? Ka koqituar në shpi. Dhe ka qenë një mëngjes i papritur, se ka lindur dhe pak e papritur, pa i mbushur sa një ditë kishte marrë nga muaj i nëndë, edhe nuk e pristim lindjen. Pristim që të zgjatej. S'kish gjë më të bukur në spital kur zbreti fermierja dhe të rroj. Ço prisë ti? Ju e kishit para praktikisht apo? Po, normale. Po çfarë do të dëshironi? Fëmijë të mbar. Çdo gjë që ta sjell Zoti është. Po pëlqeu kjo fëmijë të mbar. Thjesht jetë i mbar. Është gjë më e bukur. Po, ju e dua shumë. Po, ajo është. Po, ju e dua shumë. Ha, ka gjë tjetër më? Do më ishmend të dua shumë. Babi, lish. Babi, kuis. Po gëzoj. Këtë më shumë besa, do gjyshen apo gjyshen? Si ndjetë shumë? Faktikisht në besa do gjyshen më shumë, se ajo e mbanë gjithë ditën. Ajo e ka mafërës. Unë e dua shumë, vetë. Gjyshi është një tip që nuk e shpre, ta të dashurinë në fëmijëve.
Edhe ka vetëm një prit e mbes atës që mban në plerë dhe i përgëzon. Fëmijët e ti ka mbajtur pak në distancë nga, nga regjimi i sistemit dhe, dhe nga... Se, ka të bëjë dhe nga profesione apo thjesht si natyrë kështu? Jo, jo, është karakteri, natyra e, e babaj. Kam qenë shumë korrekt dhe kam, jam munduar që të mos i afroja shumë që të më mëson në shkollë. Dhe arsimi është gjëja për shkollën njëherë u kam një për një, një për shumë një. Babi, hajde babi dhe o gjim hajde babi, të babi Bush. Të babi më ja, kam pasar shumë kritike familjes time, sepse nëna më ka vdek shpejt dhe babaj në rriti nuk më rëva do të shkollë. Po, kam qenë i mirë në shkollën 8 vjeçare që ishte në atë kohë, e kam dhirë mesatare 9.8 dhe nuk i kisha mundësit për të vazhduar shkollën. Kam vazhduar një shkollë 2 vjeçare për montim, pasaj kur erë në Austria, erë direkt e këtu në kooperativë, nuk vajta dot në metalurgjiku në Elbasan. Sepse kisha baban vetëm, ishte moshatar, vllaj tjetër, se dy vlezri ishin, vllaj tjetër i kushtarë, kështu që ngela në kooperativë. Po kemi qenë të ardhur këtu, në Kala apo? Jo, ne jemi vendallin. Vendallin? Vendallin, e Kala. Prej sa ko është, që se dini të shka nga... Deri në 7 breza e dim që jemi breza. Këtu. 7 breza. E Kali është një nga fshatrat më historik në Malakast. Sepse ka një byllys aty lartë, ku, ku ka qenë një lirët. Plus, e Kali ka një... një nderi komit Rapa e Kali, që ka bërë shumë histori me Turqinë, që shumë shpejt. Komandant Rapa e Kali, Sokollin, Satunet, Mali, këndonin plejt e pare dhe ne pasarës të atyre e kujtoj. Plus i është një nga fshatrat në Malakastën, në krajinën e Malakastës, që ka dhe më shumë dëshmorë. Dëshmorë? 32 dëshmorë. Baba Gjan! Zoin! Ajtë shëndet. Me të mira? Miri dashur, më të mira. Rishja, shpirti, pacin. Më të mira. Kalo përshim mirë. Sukses. Më të mira. Faleminderit. Edhe faleminderit për gjithçka. Kalo përshim. Pacin. Dhe në larkë duhet të të njohë, më të do më shumë, hajde vete në ti, jo nuk është vonë. Qekat të shpijës. Mirë mama zoj. Mirë. Se ka loni? Mirë. Ne të sëmi e këpritjen. Jemi nga të shfarë më ofron. Sa? Mirë së gjithëm? Mirë së erdhët. Nuk e dija më t'i gjuat. Jemi me kalamajt brenda dhe... Mirë së gjithëm dhe. Mirë së erdhët. Zoj për shnetje. Mirë së gjithëm. Mirë, mirë, mirë. Urdoni. Ne të sëmi e këpritjen. Jemi nga emisionit të shfarë më ofron. Ka televizionit shqiptar. Sa të dhe më të rinë, në këni gjithë të shumë dhe qa... Nuk po kuptojnë qërë. Testojnë mikpritjen. Jemi ka televizionë shqiptarë. Urdhroni. Ta është emision që quatë qëfar më ofronë. Urdhroni, brenda, qa të ofronë? Urdhroni, brenda. Njësë gjithëm. Urdhroni, brenda. Hajde gëzuar, njësë gjithëm. Të mira, paqë. Njësë gjithëm, zonë një shpisë. Zorë, njësë gjithëm. Quni, ha? Njësë gjithëm. A jeshtë nipi? Jeshtë nipi, djarë nipi. Gëzuar. Hajte gëzuar e ju. Hajte misër gjithëm dhe ne. Hajte mirë atë mirë. Hajte gëzuar e misër dhe pëtë mirë atë mime në lehe. Misër gjithëm. Gëzuar e të mirë atë palosë që. Gëzuar e dhe me shnetë. I zotë i shpisë? Emrin. Emrin, ja. Qani Pashaj. Qani? Po. Mirë së gjithë të zotë qeni. Mira, paqët. Ju jeni i saporuaj, do sepse përndi edhe aromën e kolonjës. Po, po. Ishe në punqët anje, apo qëfarë po bëjmën? Ja, këtu, vërda. Për paqët. Zotëri, me qëfarë e një marë? Unë pare kam përnu në kooperativ. Në kooperativ? Kooperativ. Po, një 17 vjetë të fundit, kam përnu në arkeologjinë Bëllys. Në arkeologjinë e Bëllysit? Ati mirësi me pastrimet kishave, se ka shumë zbunimet mirë ati. No,
Më falni, që ta kuptoj, domo me pastrimet apo me gërmimet? Me gërmimet. Me gërmimet. Me gërmimet. Që mirë, ok. Kam punuar me profesor Skënder Muçon. Kush ka qenë ndonjë nga gjetet më që ka bërë dhe ju për përshtypje? Se realisht ju keni pas punuar atje. Kështu që normalisht më shumë përshtypje ka bërë vetëm mozaik. Mozaik ishte më të mirë. Po zonja Spica ka punuar më parë për shkollë. Brigadë kooperative. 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 Kishim vinim punonim atje, vinim në shtëpi, këto ishim. Dhe jeta që ka qenë në kooperativ, jeta një femër, si ka qenë? Ashi me vujtje, jeta. Të rriqë fëmijën, të vesh në kooperativ, të doni në orar, se pa orar së të qasë njëri me. E që shumë, me vujtje ka qenë. I një punonjë vetëm sa për... Buk në gojës që i thonë. Qëni me qëmë e tani? Qëni, këtu po bëj një 4 vjetë. Ka qenë në Greqi, ka ardhur. E është lidhë këtu në Shqipëri. Është lidhë këtu në Shqipëri? Dhe punë të fshatit. Kam një 3 fëmijë. Të vajnë. Punojmë që t'i ushqejmë. Këta. Në Greqia sa eci, si që t'i edhe vetë. Kriza. Kriza. Ishe krizë. Erdhëm, lidhëm këtu. Ullim kokën e punojmë, si të ushqej. Më bëjmë fëmitët. Si fshatë që jeshtë, ta shi. Këtë anë ishte i vogli, është aji... Që ishte i vogli. Te bani ma afer, e përgëdhelni më shumë këtë besoj. Duhem këtu me shtik më... Asu që. Zema, si ka emrin i vogli? I vogli ka emrin diamant. Diamant? Diamant, po. Hajë për diamante, të dhe, gëzuar. Gëzuar. Shëndet edhe diamante. Diamante. Baba Gjana. Zojnë më të mira, falenderime. I da shumë më të mira. Diamante. Zotëri, më të mira, falenderime. Dhe me në papshë, mirë su i jeshë. Do të vinë natë, të trokaste ti, të kërkoj të flet, a një gotë të pim, pak shoqëri, a më fronë. Oj, zoti shpis! Oj, zoti shpis! Në mroma! Ne kemi artë të testoj mikpritin e shpin tuaj! Mikpritin? T'ju shikojmë sa mikpritës jeni ju! Si e galoni? Ni, si e ni. Nga qëfar më ofroni jemi nga televizionin shqiptar? Kushini? Nga televizionin shqiptar, nga qëfar më ofron? Ta në kolegit e mi? A. Tani, të dalim jashtë dhe ne, apo do në fësik të bëndë si mishë? Jo, sash, apo janë e këta, kamerës. Janë me kamerës. Jo, fusim, me përnashe, fusim të në. Fusim, se sufim të në. Se galoni e, mirë së gjithë. Mirë, së artë. Ullon shikëm, të mirë atë kini. Mirë së gjithë. Edhe gjithmonë me të mirë, apo hajde, urdoni. Hajde, ne. Hajde. Hajde, mirë së gjithë. Mirë së gjithë. Ullon shikëm. Me gruan e pini zakonisht, një qik, një gotë rakia. E kullohemi, kullohemi, shu tak shplohemi për momentin. Kini bërë fasulet? Kini bërë, da hapi? Gati e ma. Gati, da. Mund të amë qik më vonë, pa hajtë të bisedojnë. Fasule. Kini bërë qik të mira? Fasule pa mish, vetëm e qep. Pa mish, vetëm e qep. Po vetëm e mija, sajt me qepa vla, që të kjo s'ku e shfile sare. Me vanja sajt. Po vetë e 65, edhe akuma fille sare e. Dhe sare pas si bejmë do të tonë. Që që të gjeni? Të gjitha arë me qep. Që vetë kjo, vetëm më një jam rësirë. Jo, të me për me qep, si një bejmë një tjera thema, pa. Po mi kalamajs, keni? Po po, kemi ne, po se kemi këto. Një kemi nga ishe, një kemi tja. Një vanja kështë dy. Qumë? Goza po? Goza e qumë. Tyrojnë, tyrojnë. Falem dhe ishtë. Evelina, bërë. Jelina. Jelina! Shumë e mërë të bukur. E kam ortodoksë. Jam ka urkë, unë ortodoksë. Ka urkë? Ortodoksë. Më gjeti mua dhe këta shi musliman. Do të themë edhe kështë që... Po pëse, që probleme është? Jo, asgjë. Asgjë. Jo, ne, të shumë njëri gjithë. Ja. Jelina, po shumë e mërë... Qysh. Shumë e mërë, shumë e mërë i fisëm, shumë e mërë interesant. Pa prende që se ku e kanë gjithë, apo gjyshe, ku është e kërtu? Gjyshe me gjyshen. Gjyshe me gjyshen. Kam dashur shumë se unë ishim tre gjëzha vlarë,
I benin qunë nërse dhe baba i mbej qupë, edhe isha si e shumë. Ishe si gofë vetëme? Si me kimet. Me kimet, po saja farë unë ishe këshu farë. Nga keni ardhë njërë? Ju jeni nga Ekali, këtu nga zona Ekali? Apo keni ardhë nga dhe zonë tjetër? Jo, Ekalas. Ekalas? Ekalas, kjo ishe Elbasanse. Elbasanse? E, po prapë ne pasim ortodoksë, se këtu s'ka ortodoksë. Tu s'ka? Kur si gjithë dhe Elbasan lijen ju? Si ratë në sevda, me Elbasan lijen ju. Ra vetë kjo vëna, e se bidhune. Hun përnoj jam dhe. Shku kine qenë shu, me mustache dhe... Jo, 85 kam një atër, jo, kemi qenë me mustache dhe. Si ka qenë ajë moment e parë, qa fjalli kene thënë në fillin fare, për shumë? E veti në... E taku. Mendojmë, ose si e që shtek, që ose ja vlenë, të shkojmë mjetë, bashkë. Si mund më nëjësha, qysh, me ndohu më këthe përgjigje, këtu jam. Me ndohu më këthe përgjigje? Dhe të rëmesh, ojo, po, si të nëjë gjëratë, se sështë. Më këthe lohu, gjykova, me ndohu, më këthe përgjigje, vazhdo. Sa përndohi kjo përgjigje? Këtu më është, dio, këtu më është martu motra, më ka ikur, me mështë i piti, pra nëjë, ne në donde, qëdhe i qik paka shumë, ne në donde me i që unë. Gjusë më dashur, gjusë më dërgjurë. Gjusë më dashur, ne. Së është e nëna që unë do vdes, të është të kemi njëra tjetërën. Me që iku larka jo, edhe tha, atë keqen, tha se... Ne do vdesim, tha jo, jini vetëm, jini bashkë, pak në kemi njëra tjetërën. Ne dhe shumë i gjithë mendë. Gjusë si e pritët që erdhët në fshatin e këture të egrëve, në thojnë zda të Malakastrës. Se një dharaq. Se ju ishë një ortodoxe, jo thatë ka ure, ortodoxe. Një fshatë në një stëmanë. Pa vetëm nga kjo, dhe më thënë që larkë, edhe me përqeu kësho, si njeri, dhe më thënë, ka qenë tërkohën kësho i sinqertë, pa djallëzi, edhe nga motra. Edhe nga motra, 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 se aman, aman. Unë dojë të të rikje në fakt, po nuk ma dhamë, që ti ike në ndërë, që ti ike përsërin e Elbasan bashkë me këta. Të vide e bandjia dje? Po, unë kam prindit e mi shkoni në shumë, se më kam të ikurë. Qajnë mu për një i tjitë. Po mirë. Urë nuk zirë e shenë njerë, nërsa këte janë shumë ashtë të ikërë. Po shukë nga koma këta? Vallaj, po tërbom. Me kalim e kohë se do të putër. Po tërbom, fare. Po tërbom, me kejkim duke të përkës. Si të mos të një që kanë kërë vetëm, ku të të gjimë më të shuaj, se fëmi s'ka, me këta dhe përplasësh me gullon. Ate nuk kam një pytja, për të dy, me fakt. Kush dojle të përgjithi pare? Në qo se do binit edhe një në dashuaj, do menit po të njëtët? Do menit ju do menit Evelin? Evelina do menit e ju? E, ndosha, po jo, asma. Po edhe, ndosha. Po edhe kjo detyrimisht, jeta të shi ne i ke mund. Asho, ishte e koha përpare. E di si thënë edhe moshatartë, kur vjen mosha e pleqeris, për shumë e tretë, në? Tretë i thënë. Atëre fillon e dashuria me madhe që shtohet për njëri tjetër. Të papara! Zdojnë, Evelina, me të njëra? Mirë, që është djemë zërin e mirë, martuar jere. Jo, akoma. Mos ta gjeni dhe këte nga e kali. Mos ta gjeni dhe nga e kali. Kalum që mirë, më të mirë. Në ndja që të dorë e kima. Anë gotë pim pak shoqëri, a më ofron. Unë vinga larkë, duhet të të njo, më të rego më shumë, hape veden ti, jo nuk është vonë. Qëfar më? Trokaste ti të kërkoj të flej, a një gotë të pim pak shoqëri, a më ofron. Qëfar më?